nervozët sipër, kur i kopte sikleti. Për shkak se nuk arrinin ato që i donin. Nuk arrinin qëllimin, i kanë përdorë gjitha mjetet. Nuk kanë kyer ku të sjellin. Me t'i majt katër vet në trup, në kam, me t'i qitë në karik, dhe tjetër me të sjell me 200 shorë kemi dalë, me 28 shtator të 88-ës, 40 vetë ne kanë arrestu në Kosovë, nga gjithë teritorit të Kosovës. UDB-ja kishte marrë informacion. Dhe mëngjesin e hershëm, si ishim të shpia erdhen, Latif Dulla. Sërish takimi me ta. Po ata ishin. Po dhe të njëjtit. Ka qenë edhe një tjetër, ka qenë si kur delshin për burgut, e ipshin një farë letre që mu lemru në sigurin. Në bazat regullta. Thash, unë i thash, shkova i thash, që më kanë imi që ftesën, e kem letrën, më keni thirë, për qëfar më keni thirë, unë se kam edhe në më ardhë. Në tha, visha vitë marim, thash, kur do një të shpia jam, se kam edhe në më ikë. Vizirë cilës, drejtë për drejtë, kështuja kemi thonë. Edhe nuk i kam shku ma. Kur më ka marrë Latif Dulla, prapë ka dalë vizirë cilë, aty. Prapë ka dalë Minuka, se ta ishin strukturë, të njëjtit njerëz. Prapë turturët e njëjta. Veç tash isha ma i pjekun, tani ishte dhuna ma e madhe. Tash nuk kursenin asgjë. Tash u rritë të shkallë a dhunës. Tani palicët ishin dvogla. Tash me qëfar motivi? Për të njëjtin motivi ishë politikë. Tash politikë, prapë. Të tani na kishim, ishim ato levizje e organizume, atër ishim të mitur, që ndoshta dhe nuk i kuptonim mirë, tani ishim levizje e organizume, tani ishim në brojtjet qëllimit. Kosova Republikë, jam e hatër, jam e luftë, nuk kishte rrugë tjetër. A ka pas në një moment, zotëri Najt, kur keni mendu që nuk mundeni me mbjetu dhunës? Jo. Kur veç një fije ju ka nda prej dekës, përshka këtë dhunës ushtruur në nda jush? Në atë ku ka qenë pak më ndryshe. Të pak të në torturët, sigurimi torturët i ka bo me shkollë. Me shkollë? Të kam shu atje këtë dhemë. Po, nervozë e sipër, kur i kopte sikleti. Për shkak se nuk arrinin ato që nuk i donin. Nuk arrinin qëllimin, i kanë përdorë gjitha mjetet. Nuk kanë kyer ku të sjellin. Kanë sjell me grushta, me shkelma, me shtypje, me shti komt në karrik, me të ullë në kam, ti mësë me pas, nga torturët ti mi qunë njërzit për pjetë. Për në atë kohë dhe kishim fuqimat madhe. Dhe sot më duke që qysh kanë leviz për pjetë me karika, me nëzerë kompi karikës. Me ti majtë 4 vetë, në trup, në kam, me të qitë në karik, edhe tjetër me të sjell me... Edhe prap me pas forcë me i qu personin që është ullë në karik, përshkak se është rezistencë dhe reagim normal. Gjithë organizmi ishte më mrena një forcë që ta jep për me qëndruat, për me thyje. Që thojnë të jep Zotit akatin. Zotit të jep të akatin kur e kjellet qëllimin e drejt. Sakt. Dhe ne kishim qëllim të drejt, ne nuk kishim kërkujt kunder. Ne ishim për të drejta tona.